E transformuar nga themelet, Puka tashmë është një destinacion i mirëfill turistik. Infrastruktura është në harmoni me elementet natyror që duket se vetë Zoti nuk ja ka kursyer zonës veriore, vetëm 138 km larg kryeqytetit shqiptar. Qyteti ngjan tamam si një oaz manitës. Peizazhi gjelbërt, kaltërsia e liçenit, puhizat që sjellin aromën e bredhave dhe pishave, i kanë dhënë Pukës tashmë një dimension të ri në fushën e turizmit. E teksa të rinë që vizitojnë këtë pjesë të veriut shqiptar janë të apasionuar pas ecjes në masivet pyjore pa fund të Pukës, lundrimit në liçenin e Komanit dhe eksplorimit të shpellave. Të mushuare që janë dhe vizitorët më besnik të zonës, preferojnë qëndrimin në kurorën e gjelbër të qytetit. Duelushi, ka udhëtuar nga fushkruja dhe është rreth të 70-ave, e bie në sy nga frymarrja e thellë që merr poshtë kurorës së gjelbër të liçenit. Pukën e zgjodha për arsye të, domethënë, të smunjes që kam, a kupton, unë vuj nga mushkër nga frymarrja. Edhe është e bukur, a kupton, edhe gjithë gjanat në i fjallë i ka të mirët. Vinë pukë, e rëj disa dita, kupton. Te shi këtë radhë, unë kam 10 ditë, edhe shpresoj të ashtej edhe pak dita, kupton, tjera. Sepse, unë rëj në restoran turizmin në hotel këtu në Puk, kam gjeti knashtësi atë, edhe një shërbim të mrekullueshëm. Për mua, është punu mirë në Puk, a kje parasysh, edhe ka shumë, një fjallë, shumë e bukur. Edhe unë, ju bëj thirrje gjithë atyre njerëzve që duan bëjnë pushime në male e në bjeshk, të vinë malet e në bjeshk të Pukës. Mikpritja karakteristike e qytetit dhe ushqimet organike, qetësia magjike dhe ajri i pastër janë ndër elementët që e bëjnë Pukën një destinacion pothuajse të pabesueshëm për bukurinë e saj dhe kaq lehtësisht i arritshëm e me surpriza të bukura.